Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Ajnur Dauti dhe ju po ndiqni sezonin e dytë të emisionit Talk Show. Talk Show është një emision i cili do të tregojë një kujdes të veçantë për kulturë dhe për showbiz, duke dashur që përpara jush të sjellim Risi. Sot për mysafir special kemi të ftuar një artist të cilin e njohim të gjithë ne dhe të gjithë trojet shqipfolse, pra kam fjalën për zotri Arif Hikmetin, atë i cili luan rolin e protagonistit në serialin Osamir, emri të cilit është Gjevdet Jashari. Për para si të kyqem në bisedë me zotri Gjevdet Jasharin, do kisha dashur që të cek se ju për çdo javë në emisionin Talk Show do të keni mundësinë të ndiqni në ekranet e juaja fytyra të njohura të kulturës dhe të showbizit. Ashtu siç është rasti domethënë me zotri Arif Hikmetin apo Gjevdet Jasharin. Përshëndetje Gjevdet dhe mirë se erdhe në emisionin tim Talk Show ose Punë dhe Llafe. Mirë se u gjeta. Atëherë, çfarë ndikoi tek ti që ti ke arritur sot këtu ku je? Çfarë ndikoi? Nuk e di, ndoshta do të kisha thënë vullneti, insistimi dhe dëshira e madhe për ta bërë këtë zanat. Atëherë, na flisni pak për hapat e para të karrierës tuaj. Do me thënë ku, kur dhe si filloi karriera juaj? Kariera ime ka fillu, kariera. Jeta ime, zanate ime ka fillu, vitin e 4 kam qenë, e kam lu një shfaqe me teatrin amator në Gostivar, edhe pastaj aty u përlyta me këtë zanat, edhe nisa aplikova në Universitetin e Tetovës, u pranova në fakultet, në fakultetin e artit, i bëra 2 vjet, edhe pastaj dëshira e madhe për të studiu edhe pak më shumë, edhe pak më shumë. Nisa edhe në Shkup, takova profesore Feta Bazin, edhe aty u dashurova në mënyrën se si ai e bën këtë zanat, dhe se si ai e punon, se si ai e dashuron këtë zanat, edhe deshta të shkoj të studioj të ai. A ishte profesor në Shkup, edhe vazhdova i bëna 4 vjet aty, edhe pastaj u futa në teatr, edhe kam në shfaqen teatr shumë, kam filma, kam ndoshta do të vinë pyetje të tjera. Kështu nisi në shkollë fillore, viti 4, kur kam qenë. Kush ishte përkrahja jote, do me thanë, në hapat e para të karierës? Përkrahja ime, nuk mund të them askush tjetër përveç se vetë dëshira ime. Do me thënë, nuk kam pas dikan që të më përkra. Në profesionin që bërë? Si, jo, kur nis, nëse është pyet që më ka përkra kur kam nis, jo, nuk kam pas asnjë. Ka qenë vetëm dëshira ime dhe insistimi. Atëherë, do me thënë, në fillimin e karierës, sa i ndiku ju nga rethi? Do me thënë, kur keni fillu në fillim, jashtë ju ka njohë si figurë publike. Si ishte ndjenja? Si figurë publike, unë njihem prej të seriali. Më parë, kam qenë shumë pak i njohëtur. Do me thënë, teatri tek ne e bën ata që shumë pak, sepse shumë pak e vizitojnë atë institucion, edhe e bën që ne mos jemi figura publike. Kurse televizioni është diçka tjetër që të bëhesh figurë publike. Në këtë rast, seriali Osamir e bëri që mua të më bëj figurë publike. Tani ka 2 vjetë që jam figurë publike, po nuk ndryshon asë një gjë ajo që unë kam qenë figurë publike ose nuk kam qenë figurë publike. Atër Gjevdet, ne kemi bërë një intervist me qytetarët, rreth asaj se sa ju njohin dhe sa ju përkrahin. Teleshikues të nderuar, unë e juftoj që të ndjekim intervistën në vijim. Kush është Gjevdet Jashari për ju? Gjevdet Jashari. Arif Hikmeti. E njihni e ndisni si artist? Po, po. Sa ju pëlqen? Shumë. Në cilin serial e ndisni? Të Koha, Televizioni Koha. Faleminderit. Kush është Gjevdet Jashari për ju? Gjevdet Jashari, Arif Hikmeti. Arif Hikmeti, e ndisni? Po, sa ju pëlqen? Shumë.
Si vdet jashari për ju? Si një afiqume. Ari Fikmetin e kemi ngjitur? Ah, po, po, Ari Fikmetin. Sa në pëlqen Ari Fikmetin? Shumë në pëlqen. Si artist? Po. Në cilin serial lune? Osamir. Kush është Gjevdet Jashari për ju? Gjevdet Jashari, nuk. A, Gjevdet Jashari është artist. Artist? Po. Sa e ndiqni? Për, si sa një afur, kur qërë të misi. Ju pëlqen si artist? Po, shumë. A një Gjevdet Jashari? Po. Qarë është Gjevdet Jashari? Shumë i mirë. Artist? Po. Sa e ndi? Plot. Gjevdet Jashari për ju? Se njohëm. Ari Fikmetin? Po, e njohëm. Gjevdet Jashari, humoristi serialit Osamir është. Osamir. Pa. Sa e ndiqni? E ndjekim rregullisht. Sa ju pëlqen? Shumë. A njihni Gjevdet Jashari? E kom njihë, më di direkt nuk e njoh. Ari Fikmetin? Po. Ku e keni po? Nuk di edhe unë më se me në restoran me ndoqë e kum pa. A njihni si artist? Unë. A njihni si artist Gjevdet Jashari? Ari Fikmetin? Po. Sa ju pëlqen? Nëse më vetën me pika prej një deri në 10, atëherë jap 8 pik. Së një. Ari Fikmetin a e njihni? Jo. Sa e njihni Ari Fikmetin? Hiq, shumë pak. A keni ndjekur këtë serial? Jo, se nuk kam të jam jashtë punu. Vetë dy javë në vit, kështu që nuk kam jashtë. Si. Mund këtë më shumë kyse sa më. Atër Gjevdet, si e komenton? Do me thënë këtë që e pej pak para. Pff, është knarësi ku të njohin njerëzit. Edhe që është... që në kam mirë edhe ato që së njohin. Mirë që nuk njohin. Është... sinqerisht, është lezeqem të të knarësi e madhe kur të njohin njerëzit edhe kur të duan njerëzit. Edhe e kundrëta kur të njohin edhe nuk duan. Në këtë rrasë, unë kam fatin edhe të mduan. Tash, kush ka dhe prej atyne që i fiksohesh në kokë, thë to, ku ta shota, zdu t'ja shof tyrën e... Po, është mirë, është... Nuk është ndërë, është knasi për mu. Se ndërë, nuk është për mu, të mjojnë mu. Pasi je person i njohur, kur do kishe mundur të përzjedhësh me këtë do bashkë punosh, cilin do zgjidhje? Në qëfar... Në si profesionin tënd, do me thënë, të bashkëpunosh me ndonjë artist? Me të gjithë, pa marë parasysh. Unë në profesionin tënd nuk është zgjedhish. Unë e kam për detyrë të bëj ato që më japin, unë e kam për detyrë të zgjedh skenar, jo person, jo koleg. Skenari, nëse më pëlqen, ato e bëj, nëse nuk më pëlqen. Ka rastisur ndonjëherë të ngjaj, do me thënë, ndonjë ngjarje gjatë gjirimeve apo në përditshmëri? Që të kam betur, do me thënë të është ngulitur në mendje dhe nuk do të arrosh asnjëherë. Ka shumë. Se di... Shumë edhe gjitha kanë baru me të hidhura. Duke qeshe dhe kanë baru me të hidhura. Njëra ka qenë të kohë e kometës ku jam përla me regjizorin. Kemi qeshe edhe pastaj... U dështun të përlahem me ato, të zihem. Dhe ka qenë një rast tjetër ku nuk mundem të arroj asë njerë në të seriali. Ishte ku unë kisha përgatit një seminar në gjuhën angleze. Edhe në moment në u kujtu bashkë mua dhe skenaristit Ardit, të filloj me ato okull tefteri që shkrujnë të gjitha fletoret tonë shkrujnë okull tefteri. Edhe ato të them me akcent anglisht. Edhe ata tjerët nuk e dinin, edhe kur e kam thënë atë me akcent anglisht, dhe me thënë ka pas 2 orë që s'kemi mund në nisim prapë. Qatë shumë që kemi qesh, edhe nuk mund dëshim të bëjmë. Edhe dikur e ndrumë skenën e bëm një tjetër, pas taj u këthim të ajo skenë. Kush është Gjevdeti, do me thënë, në kohën e lirë? Me të qëfar meresh? Unë nuk e di sa kam kohë të lirë. Mirëm me fëmijët në shpi, e rri në shpi që aty, dhe shoh film, shoh futbol nëse ka. Filma ka vazhdimisht, po futbol nëse ka shoh, edhe dal me shokët në katun në gotin.
Si arin të amenagjosh kohën, do me thanë, sa kohë ju përkushton familjes, sa kohë i përkushton shoqërisë dhe sa të ndikon karriera? Gjithë ata, edhe shoqëria dhe edhe në shtëpi thonë, po, tash do të shkosh ti, hajt, tash do të shkosh. Do me thanë, nuk, kam shumë punë, do me thanë, një është puna në teatr, në Shkup, që punoj, e dyta është fakultetin të tof, edhe serialit tash, kur të filloj, edhe që atërë më bëhen 100.000 punë. Gjevdet, neve kemi përgatitur një surprizë për ty, kemi intervistu di shokët tu më të afërt, njëkohësisht edhe kolegë. Kështu që të rishikues të nderuar, unë juftoj që të ndjekim intervistën e zhvilluar me kolegët dhe shokët e zotëri Gjevdetit. Të afërt me Gjevdetin dhe sa i njihni atë? Mendoj se jemi mjaft të afër dhe më thënë janë disa vite investim në pyqe. Kur thëmë investim, normalisht investimi ma i math në këtë rast është faktori ko, më thënë kena investu shumë për njëri qëtëri dhe janë shumë vite bashkë, shoqëri, bashkëpunim, gjithashtu profesion. Kështu që mendoj se njof mjaft. Sa është i dhënë, do me thënë Gjevdeti pas familjes, pas shoqërisë, sa kohë ju ndan dhe sa i ndikon karriera? Po, në këtë rast më mendoj se mund më tepër flas pas shoqërisë, po gjithsesi unë jo edhe familjen, kështu që marr drejtën flas edhe për ato. Gjevdeti na kushton shumë kohë, po tash do të them po fus edhe veten si familje, sepse edhe ashtu edhe realisht edhe jemi shumë kohë. Edhe i kushton kohën maksimale familjes, po tani për shoqërinë, do të them varet se është një investim i dianshëm edhe unë për vete gjithsesi them që unë llogaris natë edhe ndodh 24 orë, qoftë ta kontaktoj për një ide, qoftë ta kontaktoj për një hall, qoftë ta kontaktoj për një muhabet të momentit që du të ndaj me atë, unë e kam 24 orë në shërbim si shok dhe jo rastësisht gjitha të vite i ndajmë bashkë dhe ja kaloj mirë gjithsesi është. Cilat janë veset pozitive dhe ato negative të Gjevdetit? Ndoshta nuk më pëlqen që pinë shumë duan, por nuk është diçka serioze ajo, po unë e konsideroj si ves, edhe zakonisht i na grind pak për këtë punë, pak tepër, po ka premtu edhe kohës fundit ka fillu edhe sportin, kështu që shpresoj ta reduktoj, nëse jo krejt tashmang. Atëherë veset pozitive? Po, Gjevdeti është një njeri zemërmat, energjik, profesionist i vërtet. Më lejoni që pyes juve, ju pëlqen Gjevdeti si aktor? Normal. Ju pëlqen? E pra, ajo që shihni ju dhe që mendoni për atë, që ju pëlqen, do të thonë, është një përmbledhje e krejt asaj energjie dhe profesionizmi që ai ka në vete, edhe që gjithsesi kjo nuk është gjithçka. Ai ka ende shumë për të dhënë, besoni. Cilat fjalë i përdor Gjevdeti kur është nervoz? Kur është nervoz, është interesant, kur e njef një njeri, do më thënë, ke atë shumë informatë, dhe e thot shumë sende, po, për shembul, është një pitje interesant, sepse kohës fundit mendoj që jam unë një faktor që e nervozoj, për shkak se ndodhë dvonohem, kohës fundit i ka ndodhë disa herë të më pres, edhe zakonisht, sa vë futem në vetura, e më thot, kur dë ndrosh be ma, kur dë ndrosh këtë stil, kur? Ka shumë sende qera që thot, po për momentin nuk e di kur ka shumë edhe kur ka pak, zakonisht nuk kujtojnë. Ka rastisur ndë njerë të idhroni me zvete dhe ta zbuloni karakterin e ti të vërtet? Për ta zbulu karakterin e ti të vërtet, unë për vete realisht nuk i kum prit zankat, ka pas shumë momente dhe situatet tjera, cilat dhe kështë ato është i veqoj, po, mëse ju përmend një zënka, gjithësësi unë dhe them për zënkat, ato në base nuk mund të quen zënka, zakonisht ne grindemi në thojza, për çështjet profesionit, që ato realisht janë fritë dhënse, ajo është një njëri shumë normal, i zakonshëm dhe shumë i arsishëm në gjërat që thot, që aj ka kontrolin maksimal edhe atëherë kur juve u duke që aj nuk e ka, edhe grindemi, do me thënë, sa i përket profesionit,
edhe janë zënka thënë të lezeshme, për shkak se për herë ka rezultat pozitiv prej tyne, ajo është një njeri që gjithsesi, tash nuk e di, po me rrethin e vetë, ai pranon sugjerimet, sepse edhe është një profesion i tillë, ai shpesh ndodh edhe paraqitet edhe dalim i diskutojmë si dukem, si ashtu, se e dini si është. Është një zanat që realisht është shumë i bukur, ashtu mban edhe emrin artet bukura, po unë sugëroj që nga njëherë, po nuk ditë të i përmbash dhe t'jesh racional me të, arti mund të sjellë ndjenja shumë të zimta edhe të këqija në jetë, sa që unë do t'a quaj arti zi, jo arti bukur, po e bukura është se në fund, do me thonë, për herë t'i e gjenë një zgjedhje, edhe aje ka këtë mirë, sepse komunikon me ne edhe asnjëherë nuk është i kënaqur me vetveten, prandaj dal këtu prapë te ajo energjia e mohershme që thash, ai vazhdimisht gërmon, edhe prandaj edhe u thash që kjo nuk është e gjitha sepse ai ka ende shumë për të dhënë. Kështu që gërmon, interesohet shumë, asnjëherë nuk është i kënaqur, edhe jo rastësisht çevdeti është aty ku është sot, edhe jo rastësisht do jetë diku ku unë mendoj se ka ende rrugë për të bënë këtë drejtim. Çfarë do i kishe uruar çevdetit? Unë pikës pari t'i kisha uru shëndet gjithsesi, edhe thjesht ta ndjek këtë rrugë deri në fund, sepse ai është akoma i ri, e presin ende shumë sfida në profesion, mendoj, po gjithsesi unë i uroj që t'jenë krejt mira, me gjithë se pashqetësime të vogla nuk kalon, edhe unë mendoj se ju, publiku, gjithsesi, zakonisht e shef atë generalën, sendet kur kompletohen, e shef atë desertin në fund, po rruga që bëhet deri sa sendet vinë deri aty, është e gjatë e mundimshme dhe ka sakrifica gjithsesi, po ne e kina zgjedhë me dëshirë këtë profesion, kështu që zhvdeti jeton edhe me ato pengesa që i dalin për para, ne jemi të vetëdijshëm për ato sendet. Sa e njihni dhe sa jeni të afërt me Gjevdetin? Gjevdet Jashari. Po realisht ne jemi gjenerate për afërt dhe dikun nga viti 96 dhe në 2004 kemi qenë bashk të atër. Që në kupton se edhe jemi shkollu për afërsisht bashk me 2 vjetë ndërmjet edhe jemi shoqëru pothuajse se ton jetën, prej kur njihemi. Sa kohë ju kushton Gjevdeti juve si shok, sa kohë i kushton familjes dhe sa i ndikon karriera? Shif, Gjevdeti realisht është një ndër aktorët që është mësë shumë t'i angazhuar dhe mësë shumë t'i përkushtuar për zanatin. Dhe normalisht kur je shumë i përkushtuar për zanatin, je mësë shumë në për angazhmane, në për role. Dhe realisht nuk ke shumë kohë edhe për të shëtit. Megjithatë Gjevdeti është para së gjithash njëri, është shok. Dhe është shumë djalë i mirë. Cilat janë veset pozitive dhe cilat janë ato negative të Gjevdetit? Zdi, ne si shok, realisht edhe kur bëjmë gabime, e dim se jemi shok dhe dim se kemi të drejtë edhe në atë që e bëjmë. Por mua Gjevdeti është një koleg, një shok edhe njëri shumë mirë. Do me thonë, cilat fjali përdor Gjevdeti kur është nervos? Do në theksoni diçka, qëpar përdor më tepër? Realisht ne edhe kur jemi nervos me njëri tjetërin, në rastet që kemi qenë, edhe ato momentet e nervozës ne i qeshim, i talim, sepse nuk i shohim si momentet që janë të dedikuara për nervozës ose për shërës. Ti është janë pjesë e jetës, pjesë e mohabetit, pjesë e lojës. Ju ka ndodhur ndë njerë të i droni me zvete edhe ta zbuloni do me thanë karakterin e ti të vërtet? Ishtë në pyqe pak e që diqme, karakteri vërtet. Nëse unë kam një shok edhe realisht, unë e kam atë mik edhe kam shok edhe se di si ta nënkuptoj atë karakteri vërtet, për mu karakteri ti është karakteri ti. Dhe ne kemi pranu njëri tjetën si shok, si njerës, më një shumë normale. Dhe nuk ka diçka të veçant që të degeneron, po të them unë kjo është veti shumë negative ati. Për mu është shumë okej. Qëfar do i kështë uruar Gjevdetit? Një pikje interesante. Gjevdet Jashari, që gjithë kone fundit më shumë e flasin si Jari Fikmet, për mu është ajo vetëm një. Gjevdeti ka një kontinuitet në punë, ka shumë rolet të realizuara në teatr, shumë rolet të realizuara në film,
Dhe është një ndër autor të ri, ma komplet që i kemi të ne. Dhe ju rrë shëndet, edhe të vazhdojmë i kontinuitetin e njëjtë, që nuk është pak, është shumë. Atër Gjibdet, si e komenton ti këtë që thanë shokët dhe kolegët tu? Si ta komentoj, dhe më thonë, ato nuk rejtën asë gja. Ne, unë shpresoj që gjithë kolegët edhe shokët e mi, këto sapqin edhe catin, unë i kam, vërtet i kam më tafërt, vërtet e ndaj kohën pak më shumë, po unë edhe në zanatë ndaj kohën me shumë aktor tjerë, dhe shpresoj gjithë tjerë ta kenë të njëjtin mendim, sepse unë nuk i ndaj njerëzit. Asnjëherë nuk i kam ndajt, asnjëherë nuk i ndaj, edhe nuk kam ndërmend t'i ndaj. Ato që e dua, ato që e shoh në sy edhe nuk flas prapa syve asnjëherë. Prapa shpine, prapa asaj që e them me sy, nuk e them ndryshe ma, e kam thënë me sy. A ke bërë ndonjëherë dallim në vete, do me thënë për kohën para se të fillosh me famë, dhe koha pasi ke fituar famë. Çfar ke ndryshuar te vetja, do me thënë, çfar ndryshimi ke vërejtur? Nuk kam vërejt në ndryshim, vetëm se unë detyrohem që ata njerës që më shojnë edhe që më duan, detyrohem pavarësisht ndjenjes ose gjendjesime emocionale që kam private, unë duhet të jem i buzëqeshur para atyne që më duan. Qëfar mund të në thoni diçka për serialin, apo për eksperiencën në serialin Elveda Rumeli? Ajo ka qenë eksperienca ime ma interesante dhe ma e madhe, ma e fort për mu, sepse unë aty kam lujt në serial ku aji serial ka qenë i ranguar një ndër 4 serialet ma shqyqum në gjitha Turqi, në me thanë, edhe në vendet që flasin turqisht, edhe ajo ka qenë për mu andre se cilit aktor është të marrë pjesë në si farë serialesh, andre aktorve tonë, dhe më thënë, nuk e kam vetëm atë si andre kam edhe t'jem dikun tjetër më larkë, po t'jesh në atë maqineri që bënë Turqia, maqineri në serialeve, është një gjenë shumë e lezeqme. Unë aty kam hy falë dy shokëve të mi, Ertanit edhe Luranit. Ata kanë qenë më partë kyqën në serialet turke, edhe pastaj kam hy edhe unë. Kur unë ndjetë Gjibdeti në siklet, do me thonë dhe për qëfar? Unë ndjetë në siklet vetëm me një rast, kur dikush mundohet me mrejtë. Kjo është sikleti maj math i jemi. Kur dikush mundohet me mrejnë, jo që mrejnë, jo aj që mrejnë, aj që më ka rejnë të ka kry punën e vetë, pa aj që mundohet me mrejnë, dhe më thënë, unë e di një gjo, aj mundohet të bëj, tu e ditun. Edhe kjo është shumë e sikleshme, se së din si cilësh ma ta, sepse unë atë njeri e urej mas shumëti. Njeri unë që gënjen, e urej, thjeshtë. Atëherë, Gjevde, qëfar do të në thoni për eksperiencën në serialin Osa Mirë? Uroj që serialit vazhdoj edhe të ketë jetë gjatë. Eksperienca aty është se unë jam duke lujt me kolegë shqiptarë, gjitha trojeve shqiptare, edhe ata më japin knasin shumë të veçantë, sepse gjithë jemi aty një si familje, edhe unë mendoj se ne aty kemi edhe mesajin tonë, mesajin gjithë shqiptarë, i cili duhet të vazhdoj tjetë, edhe të vazhdoj tjetë i dashur për publikun, nëse nuk është i dashur për publikun, ishala nuk vazhdojnë, po nëse është kështu, edhe duhet të vazhdoj. Cili nga aktorët shqiptarë është i preferuar juaj? Aktorët shqiptarë i preferuar i im. Ka shumë aktorë shqiptarë të mirë. Se ditë, Bekim Femiju. Tjetër? Shumë ka. Atër nëse nisi me listë, nuk duhet
ka shumë, ka, jo për të vabë qefin, nuk flasë për të vabë qefin, janë shumë, plot ka. A mendoni se në të ardhmen mund të gjeni vete në një film hollywoodian? Asnjë nuk besoj. Nuk shpresoj, për nuk besoj. Dhe nuk, kjo është një gjë që e kom... Pff. Në qofë se ndodh, është mirë. Në qofë se ndodh e di se nuk ka ndodh. A pak më shumë jem ka jo që nuk do të ndodh, po... Ajo ndër është për diçka, për një shtrat shumë më ndryshe të punuam tek ne. Nuk është bash aq kollaj si mendojmë ne se mund të mbrinsh atje. Edhe sendet në Hollywood nuk janë aq ka ndodh, nuk ka atje ka ndodh, është përgatit, po ka ndodh. Nuk është aq kollaj sa e mendojmë ne. Është shumë rënd edhe është shumë ka shumë bas ajo punë atje. Atëherë Gjevdet, me çfarë projektesh merresh tani dhe cilat janë planet tuaja për të ardhmen? Në tani jemi tu përgatit një shfaqje në teatrin e Tetovës. Edhe tash kam rastin edhe ta ftoj publikun në Tetovar. Të vinë të shohë një komedi, aty luajmë bashkë me Adrian Azirin, Derim Ismanin edhe tre aktore të teatrit. Është një komedi që regjina ashtu e bëj Ilir Bokshi, komedi amerikane, Kuzhinat do ta ketë emrin, edhe tash unë ftoj publikun që të vit na shoh, edhe të knaqet, është një komedi e lezetshme. Ne jemi duke e përgatit, pastaj njëta të punë, do më thënë do të nisi me serialin edhe në fakultet. Atëherë Gjevdet, pas jemi në fund të emisionit, cili do ishte mesazhi juaj për gjithë teleshikuesit tanë? Mesazh. Nëse ky popull nuk i ka dëgjuar mesazhin e Kuranit, e Biblës, nëse ka përkatësis fetare ortodokse, nëse nuk i ka dëgjuar udhëzimet e Muhamedit edhe kretë tjerëve që kanë qenë para ati, atër nuk kanë që kanë dëgjenë mu, vetëm se le ta zbusin urrejtjen që e kanë me njëni tjetrin, sepse kjo botë është shumë e shkurtër edhe kjo botë nuk varet as prej meje, as prej ati që do të urrej dikant. Le ta jetoj jetën e vetë, le ta punoj punën ashtu si din vetë, edhe ka kush i regulon gjërat. Atëherë Gjevdet, unë të falemnderoj shumë që ishe pjesë e emisionit tim, Talk Show. Unë të uroj shumë shëndet, fat dhe sukses në karjerën tënde. Faleminderit edhe juve gjithashtu. Shikues të nderuar, ne po i afrohemi fundit të emisionit. Unë përpara se të përfundoj do doja të përshëndes dhe të falenderoj sponsorin i cili u kujdes për veshjen time, pra butikun Top Center, i cili gjendet me lokacion në afërsi të xhamisë së Larme. Një faleminderim i madh për këtë butik dhe ne miru takofshim javën ardhshme.